kam punuar në një reparto ushtarak. S'kam pas lidhje fare me pikturën, s'kam pikturuar asnjëherë në jetën time. Si matematikë dhe vizatim kam qenë kështu e dobët. Në moshën 52 vjeçë kaloi në një gjendje komi që zgjati 2 ditë. S'kisha asnjë gjë, domethënë rrash për gjumë. Më është hapur një dritë. Drita ishte shumë e bukur. Sa vinte trupi ngjitej sipër, e verdha ishte shumë dominuese, e shkartisur pak me të bardhën. Dhe trupi bëi shumë i lehtë. Dhe në këto momente që ngjitesha sipër, bëja dhe gramat, që themi ne që bëjnë njerëzit që vdesin. Pran kanë pas edhe burrin dhe çunin, të cilët më flisnin, i dëgjoja, por ajo dritë ishte shumë e bukur dhe kujtoja dikë që më priste lart me fjalë. Dhe mendoja që po ngjitesha drejt parajsës. Dhe në momentin që kam qenë duke hyrë aty, më është kujtuar i me bi, do më thënë, kishim disa muaj pa u parë. Kur kujtoja që mund vinte edhe në shtëpi dhe mos më gjente, drita më është mbyllë komplet, drita e shkëlqyer. Dhe vetëm i them familjes, jam duke vdekë me i fjallë, po vdesë. Kanë marrë mjekë, jam vizitu, kam atensionin atë natë, kam bërë skaner, absolutisht asnjë gjë. Mbas një a dy ditve, kam qenë shumë e lodhur, një lodhje të pa llogaritur, s'kisha fuqi, bija në gjumë, si në tllapi. Dhe im shoq më thotë ditën e tretë për të dalë një shëtitje, dhe ne dalim, shoh një piktor, mbas piktorit shkoj bjeva vegla dhe e bëj pikturën e parë. Dhe unë pikturën e parë e kam bërë një femër me floka çorela, me një fjalë dhe me një qafë të gjatë, që atëherë mora vesh që kisha bërë diçka të përafërt me pikturat e Modiglianit. Unë them që ka diçka të përtejshme, mendoj kështu lëvizjen e shpirtit e mendoj dhe them që është e sigurt. Gjithkush bëhet diçka, asnjë gjë nuk shuhet në zero. Dhe e besoj që jeta e përtejshme është e vërtetë. Sepse unë them për shumë, sa herë nuk e di, sa herë kaloj për shumë në zonën e Firenzës, kështu, unë kam shumë aritmi zemre. Të fillosh të pikturosh në moshën 52 vjeçë, që kam filluar unë me një fjalë, 52, dhe për 5 vjetë kam bërë një pak, po një pafundësi, ju e shikoni vetë, do me thënë, po. Në 5 vjetë pasaj kam bërë shumë aktivitete, kam bërë fjerën e Parmës, kam bërë fjerën e Padovës, kam qenë në Tuler në dhjetor. Kur kam bërë pikturën e parë, kam thirrë një shokun tim arkitekt, që është dhe piktor, edhe i kam thënë që kam bërë pikturë, i thashë, ne pikturë ti, do me thënë, se ne para dita ju erdi më pa, që kam qenë pa qef. Kur Karka pa pikturën, u abit, sa ngjyra shumë të bukra, sa e ke bërë shumë kështu impresioniste, shumë bukur. Dhe duke më thënë ajo më bukur që mund pëlqenin pikturat e ati, filloha pikturoja shumë, do më thënë, për ditë vetëm bëja. Dhe është kjo që unë vazhdoj bëj pa fundësisht, me i fjallë bëj shumë piktura, dhe është i vetëmi sektor që unë një ditë si kur mos pikturoj për në një arsye, që mund mos kem kohë në një gjë, unë të qojmë natën për të bërë diçka që duhet bërë pa tjetër, dhe me thëmë është bërë si shprej. Unë shpesherë pikturat e mija nuk i përqeje. Më ndodhë shumë shpesh, për shumë që më duke sigur si janë gjë, këshu. Më ndodhë shpesherë kjo gjë është mëse e vërtet. Dhe në një moment që shikoj për shumë njerë si janë të arti që e vlerësojnë, mua më bëjë që të punoj akoma më tepër, sepse deri para një viti, unë nuk i thoja njeriut që jam piktore. Sot me thënë drejtën i them gjithve, që punë e bënë, jo jam piktore i them. Edhe kam krenari më për para në vite si turp me thënë. Më thënë që ka e mendo një kohën kur nuk kishë të bënë për piktoren? Si ndjeni për jetën të uaj të parë dhe të quajnë? Unë si natyrë për shumë, dita mbush jetën time. Sepse në base jam me fatë edhe me familjen që ka, me qunin, me gocën, me burin, dhe më thënë. Jemi bukur gjithë, dhe më thënë, jemi familje këndshme. Dim të organizojmë, pushimet, gjërat, jemi shumë bukur. Po duke u marrë me pikturën, shofë që në sytë e familjes time jam rritur shumë. Jam rritur shumë edhe më vlerësojnë gëgja, dhe më thënë. Duke qenë gjithë muajnë djetëtor, kam bërë vitën piktura me lule, nuk se kap me lule. Data i një janar, jam gritë më gjesërët, edhe kam për këtë pikturën. E kam për gjithë shka në të memorjes time. Me i fjallë asë të shikuar asë da shumë. Ja. Absolutisht, kam për gjithë shka, do më thënë, drita saj për cilët po flasim neve, do më thënë. Që kjo ngjyrë gjithmonë të bënd të kërkosh për të hyrë thellë, për të gjetur rrugën. Ne gjithë e kemi rrugën, sipër.